para se të ndiqni lajmin, ju lutem klikoni tek butoni subscribe për të marrë të rejat më të fundit nga showbizi shqiptar. Faleminderit. Kiara Tito është një emër mjaft i përfolur në showbizin roz. Lidhja e saj me Lorizë Ellin e bëri Kiarën një personazh akoma më të klikuar se sa ishte më përpara. Siç e dim tani më, Kiara gëzon një raport shumë të mirë miqësor me moderatoren Liese Haxhi Aslani. Kjo e fundit ka qenë një emision ku mor një surprizë tepër emocionale nga Kiara. Ishte Kiara Tito e cila nëpërmjet një video mesazhi për Liesën ka përshkruar emocionet që ka përjetuar gjatë kohës kur ka kaluar një pjesë të shtatzanist me mikën e saj, pasi siç e dim Liesa gjithashtu së shpejti do të bëhet nën për herë të parë. Bekimi më i madh ishte të kalonim një pjesë të shtatzanist së bashku dhe dy shoqe të ngushta shtatzanësh mrekulli, me zi përpres që lunën ta bësh me një shok ose shoqe, u shpreh Kiara, duke bërë që Liesa të prekej emocionalisht. Mirë po ne e dim tashmë, Liesa është në pritje të një vajze dhe këtë lajm e bëri vetë të ditur pas ditën e djeshme nëpërmjet një postimi në rrjetet sociale.